Ai si një komunist me përvojë në politikë dhe si mbahej, si mund të merrej posti, arriti që t'i shmangë të gjithë ata që mund të bëheshin ose edhe që u bënë, se kryetari i parë i PD-së nuk ka qenë Saliu. Dhe unë s'kam qenë në mbledhjen për zgjedhjen e kryetarit, se nuk isha pjesë e Kush ishte i pari? Ka qenë Azemi, kryetari i parë. Po pra, kryetari i parë i Partisë Demokratike dhe këtu keni shumë drejt dhe unë e shkruaj edhe nëpër kryetari i parë i Partisë Demokratike ishte Azem Hajdari. Dhe mbaj mend që miku im Frrok Çupi e ka shpjegu shumë mirë si u zgjodh Saliu, se me sa di në votat e para kur u bënë zgjedhjet do ishte me votima, më duket kish fituar Meksi. Po, Meksi, shumë vërtet. Dhe pra, një intrigant edhe si Saliu e ka përdor intrigën që në fillimet e lëvizjes dhe ka arrit ato që gjithnjë edhe në opozitë, edhe në pozitë, ai ka dalë i fituar. Okej, se do diskutoj edhe pak më vonë. Foto tjetër që lidhet me atë momentin, besoj, me Ryerson përsëri. Tani, zoti Brozi, dua të tregoni me detaje gjithë atë që ndodhi me ju si kryetari i gjykatës së kasacionit ose të lartë që i themi ne tashmë, pas atij shkarkimi të beftë të habitshëm dhe në parlament. Shkarkimi nuk erdhi si një rrufe në qiell të haptë. Problemeve të mia si kryetari i gjykatës filluan me presidentin, me qeverinë dhe institucionet tjera të shtetit, mund të them që nga pranvera e vitit 1994, unë jam zgjedh kryetar në shtator 1993, në mujt e parë, s'kemi pas probleme, por problemet fillun kur pushteti ekzekutiv po donte të impononte gjykatën e kasacionit për disa vendime të rëndësishme, për çështje të rëndësishme që po i vinin gjykatës, sepse me gjykatat e tjera Saliu s'e kish problem, ishte kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ai i kishte nën sundimin e vet. Do të ishte vetëm gjykata e kasacionit. Dhe çfarë ju kërkoi juve zoti Berisha? Dhe mbaj mend për shembull kur u bë gjyqi për gazetarët e kohës sonë, Martin Leka dhe Aleksandër Frangaj. Po, ajo ka qenë si të thush krisja e parë më e madhe. Po. Që filloi krisja dhe konflikti i hapur me Saliun për ndërhyrjet në gjyqësor. Unë isha në trupin gjykues edhe ne ju dham pafajësi gjithë trupi gjykues i gjykatës kasacionit, sepse nuk kishte prova dhe në bazë ligjit dhe prove ato nuk mund të dënoheshin. Po? Më merr një nga zyra e presidentit dhe më thotë presidenti don të vish. Madje fola dhe me vetë presidentin në telefon, po ai tha, Zef, hajde këtu, e pash nga toni që diçka s'ishte, diçka kishte ndodhur. Shkoj te zyra e presidentit, që ishte president në atë kohë, edhe thotë, Zef, pse u dhe pafajësi gazetarëve? Thash, zbatova ligjin. A si drejtësia, du të zbatojmë ligjin dhe provat, thash. U takonte dhe thjesht kam zbatu ligjin. O, pse nuk me pyte mu para? Ku më tha, pse nuk me pyte mu para, më kujtu ajo që i kisha kërku që para se të pranoja detyrën, që Të mos ndërhynin në punët e gjyqësorit. I them, zoti president, nëse doni të jeni dhe kryetar i Gjykatës Kasacionit, ja çelësat, nxora çelësat e zyrës, ja vuna përpara, i thashë, unë e jap dorëheqje. Edhe do dilja aty në zyrën ngjitur me aty të shkruja me dorën time dorëheqjen edhe u çova për të ikur, i thash do të sjell dorëheqjen për punë minutash. U çua ai si qishte, fillo tu turr me më kap, jo po pritet flasim me... Nejse, U ktheva, don edhe për respekt, don me presidentin. Tha, shko në zyrë, tha, thashë Gjo, po të kërkoj për së dyti, unë mund të shkoj në zyrë, po vetëm me kusht, që të ndaloni ndërhyrjen në punët e gjyqësorit. Ka vujtur Shqipëria me urdhrat e politikës ndaj gjykatave. Ne nuk mund të bëjmë siç është ka bërë regjimi i kaluar. Nejse shkova prapë e tërhoqa atë vendimin tim për dhënë dorëheqje. Mbase gjykova është dhe fillimi mbase do merrte në sy ndërkombëtar mund t'i bëja mbase dëm Shqipërisë që ishte në hapat e parë të të demokracisë dhe pavarësisë gjyqësorit. Por kuptohet presioni dhe urdhrat diktatet e e ekzekutivit ndaj gjyqësorit kanë qenë të vazhdueshme. Do vinte çështja e pesë minoritarëve. Po, gjashtë, po pesë ngelën ata. A pesë, nejse mbase... Po, se ishin gjashtë, ngelën pesë, po, dhe aty pastaj ishte më, më e rënda? A, aty Saliu dhe SHIK-u e dinin që arrestimi i tyre ose dhe dënimi i tyre, ato ishin dënuar në gjykatën e shkallës parë dhe në apel. Po. Dhe kishin bërë ankim në gjykatën e lartë. Dhe u u bë u bë një luftë e madhe që të sabotohej gjykimi, presion ndaj gjithë gjyqtarëve. Dhe mos harroni, mbase du ta theksoj, jam i vetmi kryetar gjykate që brenda disa muajsh, nga dhjetori 94 deri shtator 95, jam dy në parlament tre herë për heqjen e imunitetit në dhjetor të 94-ës, për heqje të imunitetit përsëri në mënyrë të befasishme, domethënë përsëri në në fund janarit të 95-ës, fillim shkurt, dhe dhe shkarkimi. Ë dhe Po imuniteti ju hoq juve? Jo. Fitoi vota kundër. Po, fitoi vota kundër, sepse dhe në parlament diskutoi me më heq imunitetin në dhjetor, unë isha në zyrë dhe nuk dija asgjë. Sapo ishim kthy nga Amerika, nga një trajnim që kishim bërë me shumë kolegë të Gjykatës Kasacionit, kisha bërë takime të suksesshme në në Amerikë dhe na ishte premtu mbështetje e fuqishme për gjyqësorin. Mbase dhe kjo mbështetje e e irritoi edhe më shumë Saliun, se Saliu duhet të jetë të të gjithë tjerët duhet të jenë zero para Saliut, zero para Saliut, ë dhe ë në atë në atë kërkesë që ishte për heqje imuniteti, atje diskutojnë parlament dhe unë nuk dija Ç'po bëhej? Biles po ka histori edhe shkëmbimi që bëra. Kujtoj tani si bëhen kërkesat për heqje imuniteti në në Shqipëri, që ka një procedurë, merr kohën që parlamenti të të Nëse ju në atë kohë s'u mor fare kjo kohë? Oh, a, Atje po votohej pa më thirrë fare mua. Dhe është histori e gjatë, lufta ime, i kërkoja parlamentit, mirë më hiqeni imunitetin.